Nuk mund të pa ju falendëruar për zemërsisht që jeni vazhdimisht me studion on edhe në këtë pjesë të dytë tani, ku unë falenderoj shumë Vipa Chips që mundëson emisionin studio, mundëson që pas ditet të jenë kaq shumë gjyrshe, ashtu si që neve punojmë gjithë ditë për të sjellur tek ju gjithë ekipi. Falenderit ju them edhe Golden Eagle, pjesë lider energjike në vend, e cila me shijen e saj dhe cilësinë të jetë të lartë ka bërë që të jetë konkurrente në treg dhe të huaj, duke qenë prezente në më shumë se 30 vende të huaja dhe edhe aty njëshi. Falenderit kompania Frutex. Banka për biznes është banka e vendit tonë e cila na ka dhuruar mundësinë për të pasur kartelën më unike në vend, kartelën Solo, me të cilën ne mund të paguajmë në çdo post online brenda dhe jashtë vendit deri në 36 këste me 0% interes. Aplikoni tani nëse nuk e keni marrë akoma në një nga 25 degët e bankës për biznes apo edhe online ku janë agentët e gatshëm për t'ju ofruar asistencën e tyre. E Kolegji AAB është institucioni i parë jo publik i arsimit të lartë në Kosovë dhe si i tillë është edhe investimi më i madh në vend në fushën e arsimit. Për të gjithë ju që dëshironi të merrni informacione shtesë, ju ftoj që të vizitoni faqet zyrtare dhe aty mund të mësoni më tepër për regjistrimet e hershme për vitin akademik 2024-2025. The British School of Kosova është institucioni edukativo arsimor që ofron zënësve shkollim bashkohor në të gjitha nivelet e arsimit para universitar. Tashmë në British ju do të mund të gjeni drejtimin më të ri të programimit për të cilin jeni kaq shumë të interesuar. Hyni në faqet zyrtare dhe kuptoni edhe për zbritjet që u takojnë juve që regjistroheni më herët për vitin akademik 2024-2025. Tani do të ftoj një mysafir i cili shpesh e shohim, por më shumë e shohim në këto veprimet e ti dhe me lojën fantastike që bëjnë djemë tanë të kombëtarës, por edhe në ekipin ku aktualisht po luan në Austri. Në këto ditë kur po pritet grumbullimi i kombëtarës e Kosovës, kemi shfrytzuar rastin që ta kemi për një intervistë Valon Berishën. Faleminderit. Vini për grumbullime, shpejt udhtime, duhet jeni strikt, të vëmendshëm edhe me fokus në lojë, a mrinë me i taku gjithë? Po, shumicën e kohës më rrim i taku gjithë për shkak që kur më rri i kalzoj pak para kohë, më lidhën krejt vinë të na, atë jenë kur në shes, do më thonë ka tonë ku jëmë, vinë këtë familja, vinë mi gjullorë, këtë bomë bashkë, edhe halat e krejt, veç print, halo si kumë po faktikisht, po shkaj i shumë mas lojve me kumëtorën, kur lujna me Norvegjin, tani rri atë jenë janë i ove, shkaj i të shpia. Oke, sigurisht ka marmali. Po, jo shumë normal. Jam pjesë e përditshmërisë që edhe nëse stakohesh, mendja të shkon edhe dëgjohni me mërmanja. Kësaj herë po më duket që kjo ardhë, ke bua edhe një investim. Pash në Instagramin tëndë që kishe ble një makinë të re. E, bona, investim dvogël, po. Dvogël. Që ajo makinë nuk u duk që është prej këtune investimeve dvogla. Sa të kushtoj edhe për hajër makina re. Fandirë. Jo, edhe po ta e kom pos një këtu ma dvogël, po thash, ku në fundit faktikisht edhe pak njeri e ka heqë një qef me një kjerë ma të bëgjë, u kohën pak ma shtu për shpejtësie, dhe se në më të folim për ato, edhe dhe isha tani me ndru një kjerë ma të madhe, shkove e mora, po normal, unë nuk jetaj këtu shumë, për shumë ma shumë veç për përshim, ose për kur jam me kumëtorën, nuk është që du me investu te për shumë një kjerë, kur nuk e vëzit që aqë, po një investimi mirë, një kjerë i mirë, dhe që të përshkan mirë. Ok, jo, ajo ishte ofër, nuk i di me qmime, po... 60-70, veç ato. 60-70. Zakonisht, në planifikimet familjare, kur ndruhet makina në shpe dhe buhet ma e madhe, buhet përshkak që rritet familja. Jo, atë na jo. Njerë për njerë jo. Ako, diçka që na japë tendenca për andej, na i martis, na i planifikim familjar. Jo, beqar. Beqar, ok. E pse prapo përflitet ka shumë në përtojle, shpesherë shuhim emrin e Valonit, ju mësë është në lidhje me këtë, ju në lidhje me atë, kryesisht me emna të njoftun të estradës, vendit tonë. Jo, për ata... A nështë ta ki shumë shëqni? Kam shumë shëqni, po edhe kam qef muzikën shumë i për cili shumë, edhe
normal ja vlen se edhe muzika shqiptare, po faktikisht jo vetëm Kosovë, po tonë ont po shpërndahet shumë edhe gjithkohë që kosh suksese kam qef me mbështet kudo që janë shqiptara, muzika, futbolla, çka do qoftë, kam qef me pos amanalt, se di vet çfarë mbështeti kam pos të më thon ton. E na është edhe pak çaja që kur shkon të takohesh me njerëz mendojnë që për shembull, po faktikisht është vetëm një shoqëni, jo diçka më shumë. Pra, ty të pëlqejnë veç këngët e Kidës, nuk është Kina i ndaj raport më tepër me të. Jo. Okej, besoj ke pa për tolet edhe nuk mundem pa ta bukur këtë pyetje. Okej. Për momentin të kemi këto, po tregojmë që po bueni gati për një kapitull të ri që urojmë të jetë me shumë sukses. Qysh janë gjasat, qysh është atmosfera për momentin, ta marrë kështu një informacion? Atmosfera është e mirë, po, trenerin e kom njoft pak për shkak se u konë trener në Austrinë që atë kohë që jëmë konë edhe në Salzburg, edhe e kom di që është një trener shumë i mirë, po edhe kjo ka prunje, që me thonë, majë më rëndësishme është si treneri i ri me prunje energji tre, a u da një ndrim u konë, edhe u diktu direkt edhe në dy lojtë e para, kina pos përfaqësi fitu me Armenin jashtë, që ke faktikisht një lojtë shumë e pështirë, po edhe me Hungarin, një ekip që është goti për Evropian, lojtëm 67 minuta fantazi, vetëm në fundit të hube 2-0, po e bane një hapë për para, a u tanë si ekip, me komptarë, me trener 3, kështu që besoj edhe kjo luaj ka më konë shumë interesant edhe veçanërish për mu ma si luaj kundër në Norvegjisë, një shtetë ku ju më rritë, ku e kam familjen. Që është normal ndikja? Sa me rezerva e merë? Ose a ka nëj përzirje të emocionë? Ka një emocioni pak ma ndryshë, në ashtë që jom rritë atje edhe kam shumë shoqëni edhe në marë familja më jetën atje, shkoj shpesh atje. Êshtë pak një luaj pak ma veçante. Një edhe edhe i kam shok edhe kështu flasmi shpesh, po kam jetë, nashta për mu, edhe që vlo jem, do më thonë, ka vendus me më vazhdu për ata, e është një parloje veçante për mu. Që valon shosni, a shosni, po... Normal, jo, për Kosovën... Nuk i kursejmë bolat, a? Kush e dirë për Kosovën, gjithmonë e jep shpirtin në fush, shtu që shkojmë për normal për suksese gjithmonë. Po është një loj, nashta edhe një loj e fundit, kështu për me pas një frimarit të re, për gjithë kush edhe për mbështetjen që kemë pijashtit që kanë qef me në po Kosovën sa manalt me suksese, kur janë isin të një kvalifikimet në shtaturë. Se që ka sa zëra se treneri i ri po duke tjetë shumë ma strikt edhe fështirë që po qeshke, a është e vërtit? Jo, kështu qeshka pak, ama është ma strikt, është tipik kështu Gjermana, din me një parë. Amo, nashta është edhe një trener që kena pos në nevoj, pak ma, dhe nëse në kena pos pak një falirije. A kemi pos nevoj për një trener të tilë? Ose, në fakt, për regula strikte, sikur në gjithë botën, a? Unë për veti besoj që po, unë më pëlqen në atë mënyrë, si ju mësu në atë mënyrë veta, dhe në gjithë mund e... Si futbolere, kje një farë strikturë, disipline, po kur jemi kumëtari një pak ma frisë, po vjen, unë mas pari, po vjen shtetonin, po ishe ketë familjartë, po më lidhën gjithmonë rrëth hotelit, po ki qef edhe pak më konë ma i shlirë, edhe është faktikisht këgja zërë, tani mu ju përmbajt dësena, po kjo, po është këgja kështu, amo normal liria, po është ato, po edhe në lejtartë, kur të bënd t'i punën mirë, liria shtuhet, por nuk e bërë, do kufizohet. Nuk e di pse e kam përshtypje, nështë edhe prej mentalitetit tonë që e kemi, kemi qef pak me i pas ma strek gjonat për mi marë seriosisht. Po gjithsesi, e rëndësishme është që ju me qenë formë, të bashku, me pas një frym të mirë me zvete që e di që e keni, jeni shumë okej me vetëm. Kër jemi të futboli, para se me dalë të gjonat tjera, kemi pa një listë djemë të kumëtarës e Shqipëris, nuk e di apo të rastin me pa, edhe me njëherë unë gretën shumë komente, si gjdo kënë. A të dukë ndë njëri emër që ula anash padrejtësisht? Unë e di që gjithë i ki meqë. Shtirash me tonë padrejtësisht, se atin të ashtë unë po me nëjë si trener, e marë lejtartë, normal që kanë japë shumë, po nashtë edhe që jënë në formën matë mirë, për shama dhe në për klubë, që jënë në rritën të mirë, se të kemë përbalu me ekipe shumë të maja, dhe më thonë, do në me edhe me përfasu Shqipninë në mënyrën matë mirë. Po, nashtë për shama për një jemë, një që ka japë shumë, bilin këtu kvalifikimu, u konë këtë cikale, që më të kaldu drejtë, edhe po shë edhe më duke që ka japë tashti e se ka krymë, dhe më thonë me komptarën, po, qaja pak nashtë o konë që di, po për tjertë nashtë a jo edhe shumë, jo edhe shumë. Pra, mas shumë t'i pak si merak edhe habi. Se edhe sulmus, edhe kalu shumë luaj, që ata pak. Po, në fundit, adin, unë e kom po edhe në për klube, edhe kuda që kom lu, trenerin bërë një vendim, nashtë ati je ma i mire, po trenerit i përshtote që kjo person për qitë formacion ose diçka, na nuk mundëm dhe me thonë me ndërhyte trenerit, kur, si lejtarë, se ti gjithë mund ki qef me lu, gjithë mund ki qef më konë ma i mire, po është shumë vështirë.
lojtarët kanë gjithmonë qef me lujtë, me qenë më të mirë. Ashtu qysh në çdo rast shikues ose tifozët kanë qejf gjithmonë me pa ekipin e vet, edhe kumtarën e vet, shtetin e vet tu fitu. Edhe nganjëherë në shumë raste janë tifozët ata që nuk arrin as me arsytu në asnjë form humbjen, a? Edhe këtu janë këto momentet ku nuk e di qysh i përballoni. Tash personalisht, sepse kemi pas edhe humbje. Edhe na jem pak gjithkund, po por kur jem, kur fitojm, s'kam më të mirë na. Kur humbëm, alla ka gjatë këqijem, a dinë edhe ka shumë raste që ka komente. Po kur ata komentet hin personale, a vëton? Ti nuk kum njem, ti nuk din mas pari çfarë jetë kum posën, çka kum heqën me mri kujt dhe ku jam. Çka bëjen në ditë, domethënë në ditë për merin teme, un klub, për me majtë vetën, trupin tem, lëndimet, senet mentale, se në fund funi çdo lojtor ka për shkak të talent. Po, vetëm lojtori që më rrin shumë është ai që është më i fortë mental, se në fund funit i kemi kallzu vetëm si në ushtrime, si në lojë. Domethënë, edhe nuk i mendojnë shumë sana që se thonë ai futbolli fare jetë keni. A ke pas ndaj moment ose në një prej rasteve që i mërzitur po e po prej humbjes, po edhe që të kanë prek këto lloj komente. A din komente ka pas që a din që roni mësu për shkak të komente për feministë, se gjithmonë e kam pas një presion si talent edhe në Norvegji herët e kam pas presion edhe jam mësu me to, apo don. Se edhe kam pas Boba jam kanë shumë gati me këtë sen edhe gjithmonë më ka thonë që për shembull ti më merr me njerëz, ti kur s'ke më mri, se vetëm madin do më thonë edhe njerëz edhe komentet mund me prishni lojtarë, u kupton? Mund edhe ty ti që kish më a din se diçka më thon, mund më çitni botë ke tjetër. Po se un kum po shumë njerëz nuk folin për anën psiqike, domethënë anën mentale. Se shumë lojtarë kanë çevuin shumë, po kur del ato përpara kesh. A për shembull te shtëpia e që nështë atë merë nështë me familjo, se vetë për shama që është, ko të li farë probleme jashtë fushë. A ke hynë e në fushë me në ngarkesë ma dhe personale? Po. E qëfar natyre ka qenë? Humbje në familje? Ka pos familje, ka pos personale që dikush për shama, jo kështu kërcënim nëjë, ka pos edhe kërcënime për shama para lojve, prej tifozve të ekipa të moje, kër kena lu për shama me Salzburgun, që për shama me fitu kështu. Ti se din, ta gjonë venin ku je, se në venë e kokën, apo normal që nuk mirë nëma të, se në fund funit, me këshyri që a flasin jetë, normal që ti mund më hu krejtë, edhe aj që atë cempe dënë, që ti më tutë, edhe mësë më mëtë me përfëmu. A vëtën, po ka posë edhe rosti, për shama rosti ma i ronë për mu, jo kështot për i komente, po që tash për shama, kër u lëndova herë në fundit, në shtatorën me Kosovën, vetë sa o jëmë konë një farë mënyrën një pikë ku dojshëm më të transformu pej Reimsit, së mujtë më dekardu me dhe ekipe, edhe vendua sa më shkëput vetë kontratën, më konë fri, që mas komptarës më nënshkuoni, kisha 2-3 ekipe hadhe. Edhe lëndohë edhe më thonë një moment që e bona një mënyrë, ketë i qita një kartë, hajde adi, nënshkuojmë. Po, kërë ndohë dhe aja, ke shumë e ronë, zditi qysh një 2-3 ditë, qash që urenova, thash, adin, pse dhe qysh, a udhën dhe tu pse, po ka herë dhe zbën me thonë pse se ko shumë ma keqë. Po mas atë me 2-3 ditë... Që që i kalove këto 2-3 ditë? A preferove ma shumë? Më të kalu drejtë, veç kom nejtë me familje, as nuk kom dollë, as edhe normalë, së më isha s'komën me levisi, më konë me lëndu më bunin e patë një ligament onë në mremshme, patë akput, edhe kër e pa isha gjyshin se isha në Kosovë, edhe aj se kuptoj ki që unë mu i mu rekuperu, a vëgudan kër të pa i ka këtu e a din në fund-funit dashnija do të më konë qatë që modhe, për që me dosh me vazhdu një sene. Unë e du futbolin jo veç për shkak se njerës pëthojnë, a, i kini talë matë mirë në sene venë. Unë e du futbolin, pej që më konë i vëgjel, e du njëjtë. Qatë ditë që nuk këm jep gëzim më futbolin, veç që shkaj e luj e ushtrej, unë e la futbolin. Nuk vazhdoj vetëm për mi pas dhe leke dhe me pas një jetë mirë. Qëka të kam bajt për toke? Qëka kam bajt për toke Valon Berishën? Një super lojtar, një djallë për një familje me edukat, me një arritje financiarë, normalisht se kur është puna, vinë edhe të mirat materiale, por me qëndru me kam tokë. Që në ditët e sot me janë trallë njerëzë që ishe kaq të thjeshtë si ti. Po mënona një mënyrë se e di që është një jetë mas futbolit, a këtën. Edhe qysh silon me ty, ti ki mu silon me mu mas futbolit, jo veç përshka karakterit e futbolistit edhe sa në menë. Edhe normal prind në ekstrem, do më thonë familja, se u këm pasë dhe une, kër dojla, më vjenë merë, vitën e parë kër dojla kër shkoha në Salzburg edhe pata shumë sukseset, direkt, o shpa dhe me sfoqëri ma i miri ligës, unë ekipën e vitit e sa në menë, edhe është, kër jetën vetë, është letë për u, adin krejtë ti rejnë kratë, edhe ti vetë shkën me qatë, po ti nuk menën që jetë të bëhë diqka, adin ma ekstrem, ti menën që jetë njëti. Kër këtheva ta një më përshimë në Norvegji,
pak me vllahun ose isha pak superior. Aha. Ai morë. Estai Bobi direkt e ka e nis dikush thonë, çfarë ta marr mendë kush jete ja u dhan. E çato më herë por që e jo. Më janë mnoli kur a den pa i bota hopa pak se kur na shtai kisha bota hopa shumë të moja, s'kisha mund më mu kthy ja u dhan. Sa është vështir, po e respektoj normal prind mas mos do matyre dhe normal kur tet një prind ti vet dush me podi kur po edhe vllau ma përmend e vllau unë kum pos mas me pefminis, jena nis me futbol bashk, edhe se ku para menu që ku mujt mu koni idol për to, kur i në konë të vëgjel, se u përmen shumë shumë si talent, e kur e lëndova vlonë tem që tu e poshë që ej, që ajmë të bua, udonë, nuk bëngë shtu edhe peqë. Pra, ata jonë meritor për këtë mënyrën e ndërtimit karakterit tonë. Valon, shohim shpesher fotografi ku do në bot prej tifozve, edhe shpesher shkëlqiten fotografi të vajzave shumë të bukura që janë tifoze edhe duan futbolin edhe duken bukur. E kam gjithmonë këtë kurreshtjen, a shihni ju diçka kur jeni në fush? Ose të ka ndodhë njerë me të atërhiqë bëmen një nëj vajzë që ka qenë në tribuna? Veç në zemje. Se kur lu jo. Në zemje po? Në zemje, adin i je pak ma shlirë edhe. Adin jo që na i sensit i fokusun, po ndodhë që adin vjen del për para, vë dhe në bashkë ato ullën ku jenë të nëzje, normal që ka jarë adin shkon syni, s'kisha me thonë ato, po jo që më të atërvek vretin që me thonë huma sa ne me gjojt, anaj sen, po normal që na e dim, jo veqën Kosovë, po të në ondë, ka vajzat bukra, normal që të atërhekin syni. Ti besoj nusën shqiptare ke me mara, nërvegjezës më në adin pej që më konë në bërgjë. Jo që konë në i gjoka bem, po... Po jo, normal, po, zdi, më nëj që edhe për tardhë më në është ma letë, për me kryu familje, më konë një gjuë, për shama pak me dësenë, pak ma letë. Okej, jemi nga minutat e fundit, që e kom përgatit një loj pytjesh mes shokve të tu nga komptarja. Nuk të tjetë shumë e fështirë, se i nje, e di që ju e një meq. Kush është lojtari ma fani i komptarës tonë? Adin e qëtë vetën, unë i pozitë, që më konë shumë fani. E njerëz e morën që Adin, përshem, a kjo, Adin, po është, unë e kumë po që njeri kur rrinë me dikon ma shpesh, e shë që kjo i dinë senet, është shumë i meqëm, që njeri këna folë për shumë senet, po ka ona fani, a i donë betë me donë qëtë pozitë që me kriju atmosferë. E më nështi këtë me kesh. E ato ja e api dorën, se faktikisht atë pelejtarve që vërtet bënë shumë për grupin. Kush është lojtari ma temperament që bëhet shumë shpejt nervazit në komptare? Ja, jem do allojnë që bënë temperament, të dojtë drejtë, po. Në ashtë, ata është për moment, që të nuk e kanë zgjellë, po orë për zënili, mund më bo kogja në rëbës, e kohë adin. Amo, edhe shpejt, adin një minurë nëllët, po edhe mund e shumë shpejt më bo në rëbës. Amo, kohë tjesë edhe vetë, jam pak një tip që më bo, diqka më konë, jam pak një tip pak nërëbës, po i se marrë. Po, na del kjo gjakizetësia e shqiptorve. Kush është lojtari që jep idejat më të qmendurat, të gabuara, të ndaluara në ekip? E me thonë që e dini që s'bën me u bo, po thët hajde e bojmë. Aj, valojnë, shtirë, që të kohën. Këta matëritjë, tash na i kena boda vjetë na, që jena ma gata të, që jena ma përshme dërinë. Zdipë se përmendoj që të di e emrin, po okej, në të zdanu përgjistë. Pak pëjti të që falidhe me që njërin. Okej, kush është ma i preferumi i vajzave? Kujti shkrujmë vajzat ma shumë? Ose që jo apin komplimente kur dillin ato festat e juja. Unë po më nëj se e kom po edhe nashta edhe përshkak strukturës njerit, arro, se është i malë, është i jeshëm, besej që i apin komplimente këtë shumë. Okej. Kush këndon mas mire? Valojnë, tashti s'po di që më do, ka gjerë një farë punktori i thëmë vetë vetë. Apo? Valojnë. Ama edhe Florenti, Florent Muslija, kërën ka gjerë mirë. Bejnë që së konë kohën e fundit, po edhe aje konë kohë një farë tunit mirë. Okej, e di që kur ka ahenjë e kështu familjare të fundit, duke të orbre keni qenë në dosëm, me të para fundit buja e madhe e synetisë në familjën e vedat Muriqit të djalit të ti. A keni diçka rishtë azi, a do të martuhet dikush prej, a ke marrë na i ftesë për dosëm? Ka posë, a më duke që të verës ko, ka posë vjetë ku, jim kondo. Okej, pra fokusit do tjetë kryesisht krejtë në futbol këtë herë. Okej, Valon, për fond, po du me marrë një mesaj për teje, për krejtë qikusit, kryesisht ata tifoz, qka kish me kërku Valoni prej Dardanve, prej Shqiptarve, ku do që ju ndjekin, se në humbje sin fitore?
Jo, mas pari du mi falenderu, që në mbështetin gjithmonë, se e di që gjithmonë janë ato, gjithmonë kanë qefë mëna po në moje, edhe normal që edhe na vetë kur kina posë rezultate negative, e dim që i kina brej edhe ata shumë, se kanë qefë mëna po sa më mirë, qysh kem qefë mëna me fitu qdo loje, e di që ata e brej njëjtë, po mas pari du mi falenderu për mbështetin që non stop e kanë për shemo, edhe i shala vazhdojnë me posë për kumëtorën Kosovës, se për shumë, tashti na morëm lakmi, po i thoi na jem një, po morëm lakmi që Shqipnia ka me shku në Evropian, tashti në thanë bejt, unë e kam andër me qukë Kosovën, na e Evropian, ose në botëror për shemo. A jemi andër ati momentin? Unë e besoj shumë që më ka gjosat moja për Kosovën, me këtë trener besoj që ka me pos një frimzim të mirë, edhe kena me mujtë me bo një hapër para, edhe i sholla që kjo brezi jem, do me thonë brezi jem i fundit, se faktikisht unë i pibaj 31, tjertë i kanë 30, në stënona që i nga magat, edhe krejt besoj që din që kjo është në ashta shonca e fundit, ose e dyta fundit për Evropionin që vjen, se normal tashti lejtor po lujnë kogja gatë për shkak që pëmojnë vetën, edhe du të mi jep zorë, se gjëna me pos lejtor kualitativ që shkem, e mos me mujt me mëri një sen, se kam qef me lonë diçka mas veti kër e kryje dhe karierë me thonë që e kumë bo që sen, edhe brezi të me thonë që vjenë mas njeve generatët e reja me thonë që ej, na në Kosovë jetojmë po kena mundësi të me thonë më përfaqësu vetë vetën në senat të mojës e Evropionë e botëruri. Ju luftoni në fush, neve na keni mbrapa, faleminderit shumë që mirë të sot, shumë knaci me takua dhe me pas këtë biset. Folim edhe për muzikën nga fundi me Valonin, kështë që po i themi arbit, na këndoj një këngë, dërisa ta për cilë Valonin gati për